shkruar nga Spiten Prulli. Albin Kurti nuk e njoh nga afër, para pak vitesh ku ajo në shpalli njeriu në vitit, ndonë se ishte me pikë të barabarta me Edi Ramën. Albini është njëri idealist, por që nuk jeton në realitetin e sotëm të këti shekulli. Albini duket se është edhe kokfort, por në politike, në diplomaci, kjo nuk është veti për të mbrojtur popullin tënd, sidomos kur akoma nuk je shtet antar në OKB. Dje Edi Rama doli dhe tha gjithçka që publiku në të dyja anët e kufirit, por edhe në krejt botën shqiptare e dëgjuan. Disa e sulmuan, të tjere e keq kuptuan, sikur se ka plot që japin të drejt kryeministrit shqiptar. Së pari Albin Kurti po ndeshet me SBA, krijuesin e shtetit kosovar. E kjo është munges, vizioni ose më e pakta idioci në kushtet kur botën e drejton pikërisht SBA-ja. Pasi Rusinë kanë futur në një konflikt pa fund me Ukrajinën, e roli saj duket si kur është beur disin, ndonë se Luani mbetet Luan, edhe i plagosur. Së dyti Albin Kurti nuk denjoj të konsultohej me Tiranën zyrtare, dhe sot ai që e drejton Shqipërinë është Edi Rama. E duam apo jo, por është kryeministër bile më shumë se kaq, pasi ka aleancë të fortë me Washingtonin zyrtar. Përveç kësaj, Albin Kurti edhe për respekt, jo vetëm për interes për Kosovën, duhej të fliste më përpara me Edi Ramën. Dje Rama e ruajti me kujdes, ndonë se i dha një shpull të fortë Turinëve me anullimin e mbledhjes së përbashkët të dy qeverive. Dhe duhej një shpull, sepse edhe në një familje kur fëmia të bën naze apo të krijon probleme me komshind apo me miqt, njëri uduron e duron, por një drejt shpulle ja jep Turinëve. Është shpull që ta kthej në vete. Kosova është pjesë e kombit shqiptar, por akoma jo shtet në OKB, ndaj është shteti jam. Shqipëria që e ndihmon ja mbulon krahët nga armiqt, por nuk mund ta ruaj nga miqt. Dhe për më tepër edhe për imazh të komshinjtë dhe miqë, duhej që Albin Kurti të vinte në Tiranë të takonte presidentin Begaj dhe kryeministrin Rama. Një mendje hiç mendje, dy mendje një mendje, thuhet në gjuhën popullore. Kështu që Albin Kurti ka minuar punët e tia të Kosovës, por edhe ka fyer shtetin shqiptar. Së treti Albin Kurti duhet të kuptoj se nuk ka asnjë shans të zgjidh me kokën e tij këtë problem madhor për veriun e Kosovës. A i duhet ullet me opozitën në Prishtinë, të ull hundën dhe të dëgjoj. Ndryshe, Kosova do të humë ndërkombëtarisht, por edhe Albin Kurti do të rëzohet nga pushteti për të mos u ngritur më.